e filmuan gruan teksa përdhunohej në tren, por askush nuk mori policin, pritet burgosja e pasagjerëve. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një burrë është në paraburgim pasi raportohet se ka përdhunuar një grua në një tren jashtë Filadelfias të mërkurën mbrëma pasi askush në bord nuk telefonoi 911-ën, tha policia të premten. Sulmi ndodhi rreth orës 10 të mbrëmjes në një tren drejt perëndimit të Upper Darby Township në Pennsylvania. Gruaja nuk e njihte të dyshuarin të identifikuar si Fiston Goy, 35 vjeç, për të cilin zyrtarët thonë se ishte i njohur për policinë. Ai është akuzuar për përdhunim, sulm të pahishëm dhe sulm seksual. Në një deklarat, SEPTA e quajti sulmin një akt kriminal të tmerrshëm dhe tha se oficerët e kapin goj në akt. Për te dënimit të sulmit, zyrtarët pyetëm se asnjë nga pasagjerët e tjerë nuk duke të bënte asgjë për të ndihmuar viktimën. Telefonata tek 911-a erdhi nga një punonjës i SEPTA, i cili ishte dëshmitar i sulmit nga një platformë, teksa treni rrokulliset. Kishte shumë njerëz, sipas mendimit tim që duhet të kishin ndërhyrë. Dikush duhet të kishte bërë diçka, tha Tim Thoni Berthard. Flet se kush jemi ne si shoqëri, dua të them kush mund të lejoj që të ndodhë diçka e tillë. Hetuesit tanë se video e vëzhgimit tregon se ngoji ulet pranë viktimës dhe përpiqet ta prekë atë. Gruaja shihet duke përpjekur ta largojë atë disa herë. Videoja tregon ngojin që e shtym poshtë, i shqyen rrobat dhe e sulmon seksualisht ta policia. Policia tha se viktima ishte në gjendje shoku. Sulmi vazhdoi për 8 minuta. Që nga e premtja ngoi mbeti pas hekurave me një garanci prej $180,000. Kishte njerëz të tjerë në tren që ishin dëshmitar të akti aktit të tmerrshëm dhe mund të ishte ndaluar më shpejt sepse një udhëtar do kishte telefonuar.